Kodi i shqiptari i regjizores izraelite Jael Kadzir shfaqe maraton në Shqipëri. Do të ketë një maraton shfaqesh në Shqipëri filmi dokumentar The Albanian Code, Kodi i shqiptar, prodhuar nga Kadzir Production i Jael Kadzir e Gate Castell për konferencën mbi rivendikimet, një udhtim që nis nga qyteti i Tiranës 4 dhjetor për të vazhduar në Shkodër 6 dhjetor, Krujë 7 dhjetor, Vlorë 8 dhjetor dhe Durrës 9 dhjetor. Doku filmi Kodi i Shqiptar është paraqitur në 2019 në Shqipëri në praninë e presidentit të Republikës së Shqipërisë, 5 ministrave e 12 ambasadorëve dhe ngjalli një duartrukitje të zgjatur 5 minutëshe të publikut, i cili asistoi në një shfaqje emocionuese. Me atë rast, lindi ideja e Klodiana Çukës për vendosjen në 9 titujve italisht, shërbim përmbushur nga Integra Onlus, për ta kthyer dokufilmin në të shikueshëm në Itali, në një binjakzim ideal të rrugtimit historik e ngjarjeve të lidhura që njohin dy vendet e Adriatikut të lidhur jo vetëm gjeografikisht. Për herë të parë, filmi dokumentar do shfaqej në Rom të Italisë në 24 shkurt 2020, pra sallës prestigjioze të diskotekës së shtetit. Shfaqja do të mundësohej nga bashkëpunimi Integra Onlus, drejtuar nga italo-shqiptarja Klodiana Çuka, me lidhjen italiane të të drejtave të njeriut, Integra Solidale, ambasadën e Shqipërisë në Rom, shoqatën kulturore e Ipatia, Polo Piblo, muzeali i rajonit të Puljes, Ministria e Kulturës së Shqipërisë, Akademia e Minervës, fatkeqësisht përputhja e datës me nisjen e mbylljes së mjediseve publike në Itali prej pandemisë COVID-19 e bëri të pamundur shfaqjen. Për sa i përket filmit, viti 1943, Italia kapitullon para aleatëve me armë pushimin e 8 shtatorit dhe nazistët nisin të vrasin ushtarët italian, konsideruar si dezertor ku do shi i gjejnë. Popullsia shqiptare refuzon të përmbahet urdhrave të pushtuesit nazist për të dorëzuar hebrejt rezident brenda kufive të vendit. Merr shkas prej kësaj, histori filmi dokumentar The Albanian Code, Kodi i Shqiptar, prodhuar nga Kadzir Production i Jael Kadzir e Gate Castell për konferencën mbi rivendikimet. Shqipëria, popullsia e cilës është mbi 70% e fesë muslimane, i bindet një kodi nderi të quajtur Besa, sipas të cilit vdekja është më e preferueshme se sakthimi i kurrizit ndaj një personi në nevojë. Besa shtrihet deri në faktin se shqiptari ndihmon kudo që paraqitet në nevojë para derës së tij, edhe kur ky është armiku kryesor i tij. Në qas historik vetë mbreti Zok ndërhyri personalisht. Duhet kujtuar se bashkia hebraike në Shqipëri ishte shumë e vogël, rreth 200 vet, dhe numri i hebrejve të shpëtuar ishte shumë më i madh. Mijëra të tjerë që u shpëtuan kishin mbërritur në Shqipëri nga Serbia, Maqedonia, Kroacia e Malizi, të ndërgjegjshëm se në këtë vend kishte shpresë të mbijetonin përsekutimit nazist. Në Shqipëri hebrejt nuk u trajtuan si refugjat, por si miq. Janë mbi 2000 hebrej, numri përfshin edhe ata që mbërritën në vend, që u mbrojtën e u shpëtuan nga vdekja e sigurt. Me arsye të dimë, asnjë shifut i vetëm në Shqipëri nuk ju dorëzua nazistëve. Besa përshkruhet në një kod të shkruajtur në shekullin 15, por ka rënë historike më të thella. Fjalë për fjalë do të thotë të mbash një premtim, kush vepron sipas besës, është dikush që mban fjalën e dhënë, dikush i cili mund t'i besohet jeta vetjake dhe ajo e familjes. Gjatë Holokaustit, kodi i shqiptar i besës u zbatua nga ata që ndihmuan e mbrojtën më pak fatlumët, mes të cilëve mijëra hebrej. Ky film dokumentar ofron një këndvështrim të gjerë të këtyre herojve pak të njohur dhe në të njëjtën kohë jep perspektiva në veten e parë përmes rrëfimit të shpëtuarve e të shqiptarëve që i ndihmuan. Kemi të bëjmë me një udhtim për të thënë faleminderit popullit shqiptar, i cili u sol ndryshe krahasuar me gjithë Evropën, po hën kështu regjizori. Ky akt shpëtimi përbën një shembull unik solidariteti njerëzor tepër aktuale dhe sot, i cili shkon për te besimit fetar dhe nuk ka homolog në krejt globin. Përveç shifutve, popullsia shqiptare mbështetur prej autoriteteve civile, shehu e mbrojti dhjetra mira ushtar italian e refugjat. Përsa i përket të regjizorit Gate Castell, është një izraelit me origjinë italiane, regjizore producent prej 50 vitesh, ka mbi shpi një seri të gjatë mbi 65 dokumentare e nisma serish televizive, mes të cilave përmendim dokumentarin Shtëpia e Fëmijeve, nga i cili është frymzuar seria transmetuar në Rai, Lufta ka mbaruar. Dokumentari i tij të rilindësh në Pulja është paraqitur me sukses në shumë lokalitete të Puljes mbi 20 e qytete të tjera italiane, Rom, Milano, Torino, Genova, mes të shumtave.
Dokumentari i ti, Shtëpia e Fëmijëve, vazhdon të paraqitet në lokalitetet të ndryshme të Italisë dhe të transmetohet në rrjetin televiziv Rai Historia. Për veprimtaritë kulturore mes Italisë e Izraelit, është nderuar me titullin e Kavalierit të Republikës Italiane nga Presidenti Napolitano, jeton e punon në një kibuc në Izrael. Me rastin e panajirit të 27 të Tiranës në vendin e Shqiponjave, filmi i rikthehet bashkë me Gedi Castel me dashuritë malle për publikun në një bashkëpunim mes Integra Onlus, Fondacioni Shqiptar Ura për të Ardhmen, mbështetjes financiare të Ministrisë Jashtme Izraelite e mbështetjes institucionale të ambasadës e Izraelit në Tiran. Shfaqet Tiran 4 dhjetor 17:30, Palati i Kongreseve, Click Expo. Shkodër 6 dhjetor pran auditoriumit 3 rektorat të Universitetit të Qytetit. Krui 7 dhjetor ora 11 pran Muzeut Historik të Skënderbeut. Vlorë 8 dhjetor ora 18, Sala, Palati i Kulturës. Durrës 9 dhjetor ora 18:30, Palati i Kulturës. Në Tiranë dhe Vlorë do të shërbesi kurnizë filmit Doku Ekspozita, Integrim 30 vjet të Eksodit të Mall 1991 i Vittorio Arcieri, e realizuar nga Integra Onlus me kontributin e Regione Puglia, bashkë me Doku Katalogun e Butuar në Tiranë në bashkëpunim me Shtëpinë Butuese Dritoro. Pas prezentimit të filmit, do zhvillohet një diskutim i publikut me autorin Gedi Castel dhe me personalitetet e pranishme.